Nuk tha që nuk do të lejojmë konflikte, por nuk duhet të shohim. Domethënë kjo është çështje interpretimit që po besoj ka rrezik në veti dhe ne pa me 24 shtator që ata hynë në Republikën e Kosovës, pra bandat paramilitare, terroriste, edhe u panë para gjithë botës. Pra ndaj rreziku ekziston dhe unë jam i qartë me vetën që Serbia ka të qartë humbjen që ose ballafaqohet. Por që veprimet e tyre, vendosja ushtrisë kufi me Serbinë, organizimi dhe riorganizimi i grupit Radojqiqit dhe shtyrja apo shtytja e nga ana e Rusisë për të hapur një front të ri, ndoshta do ta detyrojnë Serbinë që të ballafaqohet me NATO. Ndoshta është pazar kusuritje që për ta hequr problemin një herë për gjithmonë. Kjo mund të jetë në analizë ushtarake dhe politike. Të ballafaqohet me NATO, të krijohet një rast i ri, një praktikë e re, të ketë kundër intervenimin e NATO-s, ndoshta edhe ta zgjidhin një herë për gjithmonë çështjen që dhe atyre, po besoj ka mbetur bar, po ne nuk e kemi dertin e tyre. Pra po besoj nuk përjashtohet mundësia një konflikti të ri, sepse ne e pam praktik 24 shtatorin. Po e shohim qendrën e spionazhit në konflikt jo për masa të gjëra, pra. Po është çështje ndoshta e orëve ku mund të përshkallëzohej konflikti. Do ata barikadat... Po pra, atyre ju dështoj plani, sepse plani me gjithë pak më të rëzikshëm. Ju dështoj plani, pra ndaj ata nuk o qëndor nga plani, nuk e dënun planin edhe sot asaj dite, shpallën ditëzije për dëvrarët, për terroristët e vrarë në një shtetë tjetër, për një agresion në një shtetë tjetër, pra ndaj retorika Vučićit u përshkallëzua dhe më tepër, natyrisht po shpresojmë që është në prag zgjedhjeve dhe i duhet për marketing, por megjithatë nuk ka tërheqje as nga deklarimet, as nga veprimet, as nga riorganizimet dhe nga kërcënimet publike, qoftë interne, qoftë luftës mediale, luftës hibride, pra ekziston rreziku, natyrisht që ne jemi këtu për çdo eventualitet në partneritet me NATO-n, por po përsëris jemi të fort për atë sa jemi të koordinuar me NATO-n. Dhe po besoj që kohët e fundit koordinimi është i mirë. Zë Veseli, në këtë pikpamje? Janë dy gjëra. E para, a do të sulmon ushtarakisht Serbia me kapacitet e saj ushtarake zyrtare, apo do të nxitë konflikte të ndryshme si kur ai 24 shtatorit. Të parën, është shumë e qartë ajo që thash më herët se Serbia kush do të ketë guximin ta lisë në Kosovë. Ka se vojska vrati, nikada nëse se vratiti. Sepse është NATO-ja këtu dhe janë ushtarët e Kosovës, policia e Kosovës dhe gjithë ne që do ta mbrojmë Kosovën. Mirë po, Kosova nuk i ka kaluar rreziku në kuptimin e nisiteve të vogla paramilitare të aksioneve të ndryshme terroriste, sabotazhave, sabotimeve të ndryshme të industrisë tonë, të tjera, që është një gamë shumë e aktivitetit që ata mund të ndërmarin kundër Republikës Kosovës. Po, rrithë e kësaj, agresion të hapër të ushtrisë sërbe në Kosovë nuk do të ketë. Pavarësisht qytjeve që i kanë nga Rusia, ata janë shumë të vëmendshëm, që nëse futen në një avanturë të tillë, do t'i kushton me shtetësinë e tyre.